Tek Vllaznia ende ka shumë dilema se si do të jetë skuadra sezonit të ardhshëm, kush do jetë administratori, trajneri apo dhe lojtarët që do përfaqësojnë atë. Në kampin e Shkodrës ndërkohë ka nisur lëvizje dhe para teksa ditën e së hënës me sfushorja Lind Kalaja është prezantuar te Kuksi po flitë dhe për veçti po flitet edhe për lojtarë të tjerë, të cilët mund të largohen për te Klajçi apo dhe ekipet e tjera të Superligës. Madje për mbrojtësin Gurišta u konsiderua punë kryer kalimit të Kurbinasit, por pasditën e së dielës klubi Vllaznia përmes një komunikate për shtyp ka bërë të ditur se asnjë futbollist që është në kontratë nuk do largohet. Po ashtu në të çfaros drejtues të klubit po punojnë për një organizim kompenzim sa më të shpejtë skuadrës dhe pa dëshim që baza saj do jetë ajo me lojtajt që në në kontrat, nuk e sënuar dhe për forcimet të tjera për të realizuar ingritin e litin e futboli qiptar, që brenda sezonit, por dhe objektive të tjerë që do shpale në momentin e duhur. Lazinja në këtë mënyrë është ndër në fazën e projekteve dhe gjëja parë që me së duhet ka bërë, a që në blokimi lojtave në në kontrat, nga na tjetër vazhdojnë që ar Super League, por dhe ekipin bënë e kategorinë e parë.